Përshëndetje. Me propozim të kryeministrit, sot Këshilli i Ministrave ka miratuar rritjen e pagës për 7% duke filluar nga sot, pra vendim që në fuqi me njëherë nga data 1 mars, për të gjithë ushtarakët, nga ushtari bazë edhe deri te gradat më të larta. Siç e keni vënë re, rritja e pagave nuk është më një fenomen spontan, por është tani duke u bëri i përvitshëm, është premtuar nga kryeministri që do të jetë e tillë, pra çdo vit do të kemi një rritje pagash derisa ushtarakët tan trajtohen me pagë në mënyrë dinjitoze. Mund të them që dhe sot nivelet janë dinjitoze, por ne duam të arrijmë mesataren e vendeve të hapësirës ku bëjmë pjesë dhe ku jemi aleat, pra në NATO. Sa për referencë, sot nëse je 18 vjeç edhe je rekrutuar në forcat armatosura të Republikës Shqipërisë apo je pranuar si student, si kadet, student ushtarak në Akademinë e Forcave të Armatosura, menjëherë fillon pagesa prej 55.000 lek apo e thënë më thjesht 550.000 lek të vjetra, $550, plus edhe 10.000 lek apo 100.000 lek të vjetra, që është trajtimi ushqimor. Sepse në ndryshim nga gjithë studentët e tjerë, studentët kadet, studentët ushtarak në Akademinë e Forcave të Armatosura, jo vetëm që nuk paguajnë, por paguajnë me një pagë që është paga e ushtarit bazë. Dhe më pas, naturisht, si pas gradave paga rritet, niveli mesatar i pagës për gjatë gradave është sot, me këtë vendim të Këshillit Ministrave, 870.000 lek. Sepse, vitin e kaluar, kemi bërë rritjen historike të pagave për 30%, ky 7% që naturisht aplikohet mbi atë 30%, dhe nëse krahasojmë pagën e një ushtaraku në datën 1 mars 2023, pra sot, me pagën e një ushtaraku 1 mars 2022, sot paga është 40% në total, 40% më e lartë. Kjo është një arsye më tepër për të rinj të rekrutohen, të bëhen pjesë e forcave të armatosura, përkon edhe me nisjen e fushatës të re të rekrutimit nga nesër në qendër të Tiranës, pranë Ministrisë Bujqësisë edhe Ministrisë Turizmit, do të vendoset pika e lëvizshme e rekrutimit, e cila pastaj do të shkojë në qytetet e tjera. Pjesë e reformës të procesit të rekrutimit që na nxjerr nga disa zyra të fshehura të vjetra të rekrutimit drejt qendrave të qyteteve, duke i bërë qendrat e rekrutimit atraktive, edhe duke i përshtatur edhe me, si më thënë, me prirjet e brezit të sotëm. Ka shumë arsye për të qenë pjesë e forcave të armatosura, sa po pranohesh aty, je pjesë e një institucioni tashmë të integruar në strukturat euroatlantike, ne jemi antarë në NATO, ke një trajtim jashtëzakonisht mirë me pagë, por edhe shumë përfitime të tjera, pjesë e paketës sonë sociale për cilën po punoj me intensitet, dhe që do të filloj nga trajtimet mjekësore, trajtimet ushqimore dhe deri tek trajtimet me banes për gjithë ushtarakët tanë që e kanë nevoj strehimin. Nëse s'ka do një pyetje tjetër, unë e mbyll me thirrjen e për gjithë të rinjt të aplikojnë, të bëhen pjesë e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Kjo i jep dinjitet, i jep krenari, edhe slogani i fushatës së re të rekrutimit do të jetë bëu versioni jut më i mirë, sepse më të vërtet ata qytetarë që shërbejnë në forcat armatosura përveç trajtimit dinjitos, mbi të gjitha kanë edhe kredon morale të shërbejnë një vendi, të shërbejnë mbrojtjes, sigurisë dhe paqes, sidomos në një kohë kur paqja dhe siguria janë bërë kryefjala e gjithë botës. Faleminderit.